Laerti preku pjesët e time kur foli për Gerta Gexharin, reagonash për familjarët e banorës që ja çfarë kërkoi ndonjëherë. Banori Big Brother VIP Laert Vasili ka bërë një veprim jo të hishëm në formatin televiziv, teksa ishte duke diskutuar me Gerta Gexharin, ai futi dorën në pjesën intime, gjë që u revoltua shumë edhe nga banorja Brenda. Ndaj këtij veprimi, i cili nuk është pëlqyer as në publik, i cili edhe herë të tjera i ka tërhequr vëmendjen për sjelljet dhe flirtimet te normave ndaj vajzave të shtëpisë, duket se ky ka qenë kulmi. Ndaj këtij veprimi nuk kanë reaguar vetëm publiku, por edhe familjarët e banorës që kanë publikuar momentin bashkëngjitur shkrimin, duke shkruar: çdo veprim që cënon dinjitetin dhe lirinë e një gruaje është një akt i neveritshëm që duhet të ndëshkohet. Nuk ka justifikim për këtë sjellje të turpshme. Respekti është minimale që i detyrohemi njëri tjetrit, thuhet në shkrimin e tyre, teksa ka shtuar se familja është shumë e prekur nga ky gjest dhe është në ndjekje të rastit. Fansat e Gertës të menjëhershëm kanë qenë në postimin e Instagramit të Big Brother VIP ku kërkojnë zarf të zi të menjëhershëm për Laertin, duke qenë se sipas tyre ka tejkaluar çdo limit, aq më tepër ndaj një gruaje që është familjare, që ka dhe 2 fëmijë dhe një bashkëshort. Ndërkaq sa për këtë temë ka reaguar shpejt edhe Olta Gixhari, duke shkruar në Instagramin e saj turp. Pritet të shihet nëse do kemi edhe një reagim të mëtejshëm të familjarëve të Gertës.